Për kryetarin e Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj, mandati i tij i tretë është fokusuar në periferi. Ambicia ime është ta lëmë këtë qytet me të njëjtin dinjitet investimesh dhe me të njëjtin pastërti dhe me të njëjtin cilësi infrastrukture si në qendër ashtu dhe në periferi. Dhe unë besoj që kjo lloj gare është një gare e shëndetshme, një gare për investime dhe një gare për të çuar Tiranën përpara. Gjatë inspektimit të punimeve në rikonstruksionin e rrugës së Agallarëve në Farkë, kryetari i Bashkisë Erion Veliaj tha se ky investim do të rrisë më tej vlerën e pronës. Rruga Agallarëve lidh dy zonat banuara të Farkës, është një kresht në një kodrin, shohim Tiranën, shohim kullat, shohim Tiranën urbane, pra është një lloj balkoni, një kurriz mbi Tiranë. Jam kurioz të masni sa ishte prona përpara se të bëj Rruga Agallarëve dhe sa është prona sot. Duke investuar në periferi, shtoi Veliaj, edhe trafiku i kryeqytetit zhvendoset nga qendra.